Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar në Korçë vijon të mbetet një nga atraksionet kulturore më të vizituara në vend, duke tërhequr gjatë gjithë vitit një numër të lartë turistësh vendas dhe të huaj. Nga janari deri në qershor, këtë muze kanë vizituar rreth 16.000 turistë, ku pjesa më e madhe kanë qenë të huaj. Vizitorët zgjedhin të njihen nga afër me një prej koleksioneve më të pasura të artit ikonografik bizantin dhe pas bizantin në Shqipëri, duke e kthyer muzeun në një ndalesë të domosdoshme gjatë qëndrimit në qytetin e Korçës. Rreth 16.000 vizitor kanë vizituar Muzeun e Artit Mesjetar prej muajit janar dhe deri në muajin qershor. Vizitorët janë të shumtë, me një numër relativisht më të madh nga Franca, kryesisht, por ka edhe nga Italia, nga Gjermania, nga Spanja ka shumë vizitor. Tashmë Muzeu i Artit Mesjetar është një destinacion i pashmangshëm. Shumë kërkojnë të vinë enkas për të vizituar Muzeun e Artit Mesjetar dhe të njohin trashëgiminë tonë kulturore dhe koleksionin e pasur që ne kemi. Anastasia është një vizitore nga Ukraina, e cila ka zgjedhur që të njihet me koleksionin e rrallë të ikonave që mbart muzeu. Ajo ka ardhur së bashku me bashkëshortin e saj turk Ajtek, i cili tregon se është shumë i interesuar për Shqipërinë për shkak se stërgjyshërit e tij kanë qenë nga Korça. Unë jam Anastasia dhe vi nga Ukraina. Është hera e parë që vim në Shqipëri. Është një vend shumë i bukur. Muzeu është shumë i bukur, me një histori të pasur dhe mjaft interesante. Na pëlqen shumë të vizitojmë muzet. Për herë të parë ne jemi në Shqipëri, ne shumë pëlqeu qyteti Korça, i stërgjyshi im, gjyshi i babait tim ka lindur në Korçë. Unë akoma po mundohem të mësoj shqip, me qyteti Korçë është shumë i bukur. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar administron mbi 8.000 objekte të trashëgimisë kulturore, mes tyre mijëra ikona të krijuara nga shekulli 13 deri në shekullin e 20, si dhe objekte liturgjike me vlera të ralla historike dhe artistike. Fluksi i vizitorëve rritet veçanërisht gjatë sezonit turistik, ku grupet e organizuara dhe turistët individual nga vende të ndryshme të botës vizitojnë muzeun për të njohur nga afër historinë dhe trashëgiminë kulturore shqiptare.